Kuksi nuk do të mbetet pa institucion të arsimit të lartë, pasi drejtuesit e filialit të Universitetit të Tiranës dhe të pushtetit vendor pran Ministrisë së Arsimit, kanë dërguar disa variante rreth të cilave do të diskutohet për të ardhmen e institucionit, me qëllim që vitin e ardhshëm filiali të mund të rifiloj pritjen e viteve të para. Megjithë Hajdari, drejtuesi i filialit të UT, shpreson për ndryshim të situatës vitin e ardhshëm, pasi deri tani nuk ka një vendim qeverie për statusin e filialit të Kuksit. Sipas këtij varianti më i mundshëm është transformimi i filialit në shkollë të lartë me orientim profesional, duke u mbështetur edhe tek nevojat ekonomike të qarkut të Kuksit. Po punojmë që të japim një shpresë Kuksit që të ketë shkollën e lartë në të ardhmen. Opsionet janë të qarta tashmë, janë tri. Njëra është mbyllja graduale e filialit, e dyta është rihapja e tij, e treta është transformimi i filialit Kuksit në një shkollë të lartë, ndoshta me orientim profesional. Ndërkohë viti i ri akademik ka nisur vetëm me vitet të dyta dhe të treta për shkak të penalizimeve nga vendimi i qeverisë dhe Ministrisë së Arsimit për mos pranimin e viteve të para. Edhe pse nuk ka vite të para, mësimi do zhvillohet me turne, pasi ambientet janë të kufizuara dhe të pamjaftueshme për 800 studentë.